Shkon në 91 numri të infektuarve nga frothi që prej fillimit të këtij viti. Shumica e tyre sipas Institutit të Shëndetit Publik janë fëmijë 9-2 vjeç. Sipas ekspertëve, kjo vjen për faktin se prindrit nuk i vaksinojnë në moshën 12 muajsh, kur është e përcaktuar vaksina MMR, fruth rubeol shyta. Mjekët pediatër deklarojnë se shtyrja e vaksinimit ul efektin e saj. Vazhdojmë të kemi raste të shtyrjes në kohë nga 12 muaj në 15, 18, 19 deri në 2 vjeç. Mbrojtjen maksimale vaksina e ka në kohën e vet, në moshën 12 mujore, siç e ka dhe skema vaksinimit. Shtyrjen e moshës së vaksinimit mund të kemi dhe ulje në përqindje të efektit të vaksinës. Pra imunizimi mund të jetë me një përqindje më të ulët. Por edhe pse janë të pakët, ka edhe prindër që kanë firmosur kundër vaksinimit të fëmijëve të tyre. Mjekët u bëjnë apel prindërve të mos ngatrojnë rritimin e lëkurës nga virozat me frufin. Një apel tjetër për nënat kam që në rastet kur shikojnë shenjat në lëkurë të fëmijëve dhe duhet të shkojnë tek mjeku i familjes, tek pediatri dhe pastaj në QSO-të për t'u përcaktuar sepse kemi patur goxha viroza me shenjat. Si pas i SHP, Tirana ka numri më të lartë me 55 të infektuar, me fruth, ose thënë ndryshe 60.4% e rasteve, Lezhë ka 10 raste dhe më të i Durrësi me 7 të tila.